Në qytetin e Ferizajt, shkolla fillore Gjonse Reqi ka hyrë në mbrojtje të përkohshme për trashëgiminë kulturore. Derisa kryetari aktual Agim Aliu, si projekt të fushatës së tij elektorale, paralajmëroi rënimin e këtij objekti shkollor dhe ndërtimin e një parku në hapësirën e saj. Ishte deputeti Ferizajas nga radhët e lëvizësve vendosje Dimal Basha, i cili filloi procedurën e marrjes në mbrojtje institucionale të kësaj shkolle, gjë që u miratua nga Ministria e Kulturës. Këtë vendim të Ministrisë së Kulturës e mirëpriti drejtori i kësaj shkolle Nazem Heda, me shpresë se ta shtetutje mund të sigurohet një objekt i ri shkollor me hapësirë të mjaftueshme ose do të ketë një renovim të objektit. Kohëve të fundit janë shtuar zërat për çështjen që është ngritur për objektin e shkollës Gjonse Reqi dhe problematika që ngërthen ky objekt në vetvete. Tani së fundi, Ministria dhe sektori për trashëgimi kulturore duket se ka marrë një vendim që të vihet në mbrojtje të shtetit dhe të shohim se si do të ecin punët tani tutje. Ato janë vendimet ministrisë dhe u takon atyre se çfarë pretendojnë të bëjnë atje, por për ne do të ishte një moment i mirë për ndërtimin e një objekti të ri ose renovimin dhe për sigurimin e hapësirës e mjaftueshme në mënyrë që nxënësit e shkollës Gjonse Reqi më në fund të zhvillojnë mësimin me orar të plot, domethënë me orë mësimore 45 minuta, me kohë mjaftueshme për pushime midis orëve mësimore, me hapësirat mjaftueshme për zhvillimin e aktiviteteve jashtë mësimore, jashtë kurrikulare e shumë e shumë aktivitetet të tjera që janë të lidhura ngushtë me procesin e rregullt edukativo arsimor. Gjithashtu edhe kandidatja e lëvizjes dhe vendosje për asamblej komunale në Ferizaj, Fatbardha Zogaj Reka, sharoj se ky vendim nga ministria është një hap shumë i mirë dhe se plani i lëvizjes dhe vendosje është që të ruhet ky objekt e jo të rënohet për të ndërtuar një park në advent. Ky është një hap shumë i mirë dhe shumë i mirë pritun prej deputetit ton Dimal Basha, i cili ka qenë shumë i zëshëm ndër vite për këtë çështje, prej atëherë kur është përmend se shkolla Gjonse Reqi do të rënohet dhe në vend të shkollës do të ketë një park. Njëjta breng ka qenë edhe për mua, si ishë nxënës e asaj shkolle, si mësimdhënëse në atë shkollë, po dhe si një qytetare e zakonshme në Ferizaj, sepse është shumë e dhimbshme të rënohen, falni, shkolla me renome, shkolla simbol për Ferizajin, ndoshta edhe për gjithë Kosovën, e të ndërtohen parqe që ja u plotësojnë nevojat dhe tekët personave, individëve të caktuar. Kështu që ky hap është shumë i rëndësishëm që të ruhet ajo shkollë. Se cili do të jetë destinacioni i tij në të ardhmen, ideja dhe qëllimi jon i vërtet është që të jetë institucion edukativo arsimor, që të jetë një vatër e arsimit si çka qenë gjithmonë. Në përpjekje për të marrë një mendim edhe nga zyrtarët komunal për këtë vendim të marrjes në mbrojtje të shkollës Gjonse Reqi, i cili bie ndesh me premtimet zgjedhore të kryetarit Aliu, ata nuk thyen asnjë përgjigje.